Dhe me merre çelësin. Ama? Mua? Po. Atëherë, vazhdo. Që aty. Po, normalisht. Miro, ka dhez. Do me thonë, a p'i din tash qysh shkon ecuria? Po, Halil. Qysh do të m'u nis vetura zoj? Po, që? E di, e di, e di, e ke dhez. Po dhe po qëtë kallxoj qysh niset. Haj. Që të kështë marketin, anë që të kështë marketin, që të ma afër. Ku jetu e po marketin me bjesë, dëni me, dëni me më tranu krejt. Dhe, dhe zekirën më suza e bat. Dhe zekirën, zoj. Okej. E ke dhez. Po, Tash, qysh është në të parën? tash në të parën, e shtina të parën. Tu hinë të parë. E shtina të parën. Hajtë që të në të parën. U e shkele kfaqilën e zoj se marove. Ah. Shkej lamela. E vetë. Qa e qane? O, e që komën e djath! Qysh me kom djath, pishkel kfaqilën e nena. X. X mi bo kom. Qa të zoj? Fik. Pa gaz, pa gaz. Dhe ze veturën. Po, Dhe ze veturën. Qëre që është na... Qëre... Ua, hiq e komën për koshnice. Ua, shkele kfaqilën. Jepi pa gaz. a po ndryshon. Oj, zë, jepi pa gaz. Mos taj tërë. Qa shoferit të vëtë shumë jetë që nuk din. Unë të thesha mos i shpejt në përkthesa ti mi nis nuk po din. Bëse me Bëse kjerë. Ua, shkele kfaqilën. Ah! Ah! Po nd- Jepi gaz. Jepi gaz. Hiqe kom, hiqe dorën, çfarë? Jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz. Jo, i po, i po. Jepi gaz. Zëj, jetë të dosh me më tranu. Shkoj në nesër. Apo do kapin? Po. Me zekirën, shkele këfaqilën. Miro, se pja the provën. Jepi gaz, jepi gaz. Valla i dhash. Zuj, të më hongër, zuj, zuj, zuj. Miro, jepi gaz. Që po më Valla Halil pijat. Zuj, Po pse ma preke? po s'ta preka, Po e zuj. preke. Jepi gaz ma shumë, ka, ma ka dalë këfaqilën, ma ka dalë këfaqilën, jepi gaz, jepi gaz. Po i dhash o Halil po s'po ban. Aj, zuj, hongër, krejt. Që po më të Zuj, çu ditë knej. Jo. Çu ditë knej, na. Jo. Delëm knej. Që po më të po di kjo. Jo. Hajde si në këtë jo. Badalo, badalo. Dio, po dio. Dani më më tranu, zoj. Zoj, delanena. Po. Delanena, zoj, se pat për kalzoj, na jena familje budallëve. Po që dal. Hajde. Prit, priti jashtë. Hajde. Prit jashtë. Jashtë, jashtë, ku, ku. Për që unë njëri, që ka i budall. Nuk ja prejt menja, e. Ta Ta qëtë dil gozin. pjanihet. Po, po, ta qëtë gozin, ljopa e thirë, ta qëtë gozin. Po Se dhe kjo që të nuk din. Hin sa Qa pjani. të din, qa që... Kiri nuk diti mi nis, budolla. Kiri nuk diti mi nis. Ina. A hine, zëj? Bravo, zëj, ku. Po të kalzej keni me nalo pa kamping. Prit se ma keni prish pasqyrën. Ke pesha fytyrën e kushit. Shkele kfaqillën. Jepi gaz ma shumë, kfaqillën ma ka dalë. Ma pa gaz, ma shumë gaz. Jepi, hiqe kfaqillën ka dole, ka dole. Hiqe, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi... Valla. Qëre ka morë qelcat. Zoj, qelcat e kjerë, zoj. Po. Zoj, qelcat e kjerë, zoj, ami qelcat e Po kjerë. njeki, po njeki. No. Po, oj, zoj, ami që ta qelcat, ami qelcat, ami qelcat, ami qelcat. Prit se nga me të gishte. Hec, zoj, hec, hec, zoj, hec ma shpejt, zoj, hec. Hec, zoj, hec. Prit, Ale. Jepi gaz, Prit se kam e vezë. jepi gaz. Mirë, zoj, jepi gaz. Jepi gaz. Jepi gaz, jepi gaz, fort, fort, fort. Hiqe kfaqillën, hiqe kfaqillën. Që po më të Të mi ta zëvë, bre. Përshëndetje. A muni me më çu deri te marketi? A? Deri në market. Sa duhet? Ka Halil kur ma shumë sene s'kena ble. Op, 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 op. Halil, Ngrija frenin, ngrija frenin, zuj. a po duket që era lamell po vjen. Era lamellë të është. Bo. Ha, skona, na? Veç pak tushi bobit, He, mos u gut, mos u gut. ka sa senet i kena ble. he. Ku po e ron? Mëse e le djallit, no? Ka pe mirë se pe then. A din shka kum hek deri sa e kum marrë. Hajde tush, ec ma shpejt. Po zuj, He, e qiton për çka? po be Halil se më kap në dorë, be Halil di qysh rrike si... si Le, gjina, linker, linker, Si zë. të koj. Ani linker. Pse në kerë? Për kera e ke marrë. Si. Linker. Se mos e kone për GPS-i. Tushi bobit. E, tri kriteret që ju thash me herët, i I keni, kena përfundu. i keni përfundu. A keni dasht kamping? Po! Ja, pra, kampingu veç është bërë. Halil, a muj me zgjedh unë e livovin? Po, Ta ju boshja. Po na bërë që të brevi bojna? Ja, të bosh, po më mirë. Pse? Ja, më mirë. Po valloj na bërë kështu më bon. Jo, be Halil të boshja ma mira, shkojna. Ha? Po e bam bre valloj, ku dëni po. E boshja, ma mirë. Masi po bohet se po bohet, unë se kam menen, mi au prish, a po din. Zuj, Nje. a muj mi ditë çka është, ka ke vjedhë o burë që aty? Kom vjedh gjath, kom vjedh suxhuk, kom vjedh salloma, kom vjedh Valla hile qiton Që që se bopa? morë birë. Qiton. Ti ke të full në shitën në kap apo dole direkt jashtë. Po. Pasha zotin, qyre që po të kallëzoj. Ke pak po që Qyre që po të kallëzoj ti, bashk kukra e hojni ti. E vërtet. A din, unë jam krenor me ty. Edhe unë. Zuj, Urna, je krenor me mua? edhe me ty jam krenor. Faleminderit. Çka çka ke vjedhë që aty? Kom vjedh. Mes pari kom vjedh gjath. Kom vjedh suxhuk. Suxhuk. Po. Bravo. E, kom vjedh e, salloma. Cigara vjedh? Ju, po, po. Një, A ke vjedh Zoja, s'ke vjedh? ju. Pa edhe cigare do është me vjedh, bra Zoj. Po po. Po Halil, ai kish këtë kryt, ku me vjedh unë? Edhe ti. Bolli, thash këshur huti, këshur huti. Tha jo, se po do më malshu atë forën. Thash jo, be valloj, jo, thash s'po du më t'alshu atë forën. A keni marrë me pina i sa? Po, se s'm lave me Hajt, përfundu. po fol. Ko marr gjath, Gjath, po, Po. kësaj, mora vesh. ko marr, ko marr edhe të plastikës, ale se tani po pritaj mi lo, valla. A ke marrë alkohol? Staf. Jo, Shnosh. nuk ko marr, Halil, se po dehesh ti. Po dehem, dehem në kujtim. Tani kur po dehesh, kur po të ves, kur ka qenë puthja jote por, po thu kur kam qenë i I pirë. pirë, po. A shkoj, po. Prej dhe të më Po kanë vjen dhënë i edhe një herë noti. që ka ble. A mi a nis për fillimit. Kom ble suxhuk, kom ble Po, djath, djath. t'ja ndroj Pa, pak. pa, pa. Kom ble suxhuk, kom ble djath, kom ble sallom, kom ble me pi, kom ble ase me shqiponje. Ah, Po. Ani no. Edhe, edhe, qibopa, Po që po pa ke po, vjedh. Ani a shkojmë. hajde. A jeni të lumtur? Për çka o Me lupa si? koll. Po ju bre se të këshyrin e që shmëntuat Po që po kjo. me stru jo. Ngëm. Ha. A jena familje e lumtur? Po, A keni me hongër shumë suxhuk? i, po, Qashtu. Hesni. hecni. Jepni zë. Qënë në herë për ma, se mos në kanë shu për Jo be se tash Halil të shpia mos vjen. Kur kush nuk guxon me marr të shpia mu. E, zoj. Ka pe kjese, ka pe... Po, ma ku morë ti e këto. Vallaj, tushi bobit me skorja pas ke qillu. Ma në fund diçka bele Halil. Po, e. Diçka dohet. Një prej pjesë vogël, bo, pjesë vogël, pjesë vogël. Copë të vogël, jo pjesë të vogël. Ashtu. Që e të bobre birë? Me ly këto duhet. Kur keni bobre ju kamping që bidini senet? E kena po në televizor. Valla unë Halil nuk kom bo kur kamping, ama kom po pak në televizor që aty. Ama unë veç kom po, pse se kallëm një zjarm Halil. Je, ma mirë që të në. Ja, ma mirë që shtë zoj. Zoj, Uja. pja vlej ka me bo kamping ma shpesh që shtë. E, Me konë që s'na nxonë, fjolla. E veta se kena mësu, bo. hajde Halil se baju në najsen, më stanin ty. E gjojnë në najfar zgjidhje. Ruj tash. Që jam të e prej këtë djath, pasha... Këtë djath, po. Hajde. Halil, a kum bo i ditë mirë që kum marrë pjotat plastikës? Vallaj, po, E, mos më bo palo. po de, pi baj palorin të mija, tani po pritoj mi lo. Për çka për kamping? Po de, tani po do të mi gju. Se unë kur si loj Halil i gjuj. Po normal. Po unë ty tani po tham pi thej, a A din? bo, sa Po kështë që të pëmrejshe kudera? Po, valla Halil, po du më bo sot e sinqerë, Po, bo, e drejt. sa kështë një tonë kur s'kam bo qëto. Kur të shi bobit. Ata nuk e Le din të shka. din krejt kush po ban kamping. A din e shka o kampingi? Jo, normal që jo. Normal që jo. Normal. Një herë të dojtë kam pas bo. bo. A pja e kishtë lëkurën e bo. Jo. Ma jo, Jo, dhe jo. do të një hek. E, të bëjmë së më shurdha. Tre vetë jena, Po, tri copa suxhuk. jo, Halil, jo, që të ma shumë. E pse perun, Halil, që e mlova unë e këto. Ama tash mu, salomën. Qysh e sallon po deni me hongëra? Po, Këtë për herë deni me po, hongëra. ama mu që to, ta prej unë e salomën. Ami tërë salomat. Rujtësh. Ami tërë salomat. Tërë sallomat jepja. Ku janë e bo, ku i kine unë? Ama. Qeshtë që. Qeshtë. Mos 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 na kanë ulur rryma. Jo, jo. Ku ku qa keshi me më nolë rryma. E pse Halil kesh? Keshi se na dështon kampingu. Po s'ban me kesh. Kesh i thaj ka. Budova. A u bre tu e pjek. Që e bo? Halil u knoqa. U knoqe i zuj. Valloj po. Që Halil shka këm bo? Aaaa, bravo zuj, që edhe një sallon. Bema qëtë, lemi qëtë që. Bjesa, bje, bje. Pret, pret një herë. Po i zuj, He, jam mund tu bret. a një haje Halil. Do me pjek. Bo, A ka një më të me një të Jo, pa e thjevt. do me pjek, bo. Gojen plot buk. Han. Gjashtë piqe, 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 tushi bobit piqe. Vallaj s'u po pret, po. Mos gabo me hongër kur gjo para se me asina. Kur gjo mos gabo me të po që je të hongër diçka, E, kry ta kputi. Jo, jo, mos tani. A u kry? Ju presa, bo. Gjashtë do të më na prit. nona s'po han, ti po han para nonës. Bo, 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 ha, nonë. Pse po rran? Pse po rran? E di që baba nuk han. Baba po haj ka para se me hongërën, që be Halil që A shmunohet me, fillim bazoj? me na shtinj. Zoj. If si keq. A je të e një? Po, po, peni. Po han tha baba. Po, dhe që. Mos ja këqyr ti dhomin se ju ka oj. Nuk ka oj dhomi. A po, bo, bo. Ka zërë qanë. Na, ma pak. Më pak. Qëtë. Po. Halil çka i tu mur typ? Marova një dham jam të sillë. Karo dhomi, a? Dham jam të sillë, po më dhimet me gjuhë. Shumë një komik. Kimi, bo, pja. Kimi po më thua? Po. Sot a hoqë të së gjukë kalzaj. Halil, ama kom një që është mirë. Kur? Që kjo fjala. Po thua? Po. Kimi. Qështu kom një tash, Halil, unë se Pa le di. brezoj, çka s'po bëhet vallahi. Shka janë qëto? Kush? Qëto? Kë i kuqi është majonez. Tua? Po, e kë është ketchup. Ah, ah. I bardhë këta, pa? Po. Ja burr, s'po të nxjerr hiç. Së të u pjek, 3 orë dhe të piqet një të suxhuk. Po be Halil. Po s'pi pjek. E djega dorë pasha, zotin Halil është të pjek, që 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 ka lëshu nyrën. Pjek, apo, që jo. Ardh pjek një bre, po ku dini jo Po, që ku ma i dash pjek. mja hek likur ati. Po, Pa, me hiq. do të nxehti për pjek. A, budallo, budallo. Po, me po, që jo. Po, më së më shurdhe bre te. Janë tu pjek këtu. Po. Po, valla fort po pjeken. Që tash ka me bo tjetër sani. Hiç po Et. pjeken. Që është që. Ama bre. Hop. Hop. Që është Qa po më këqyr si ma qyre suxhukin. Që no. Hop. Që po ha, no. No, no. Jo be se s'është u Ja ba jam të mëre suxhukin po budalle. Po ti ka ke lup? Po ha. Unë e pa o suxhuk. Halil më stanin se e di që për na shten. E s'tash po, po. Një gjithë zëzë po dana. Është të shani që me pjek. Sen vesh nuk jam ku marrë. Qa po bëhet që të hiç sen s'po di. Se? Nuk e di valla. A, po knoqesh Halil? Nuk knoqa krejt. Edhe une. Qa është kjo? Bob, a luna një loj? Hmm. Fluturoj, fluturoj, fluturoj aeroplani. Se ke harru me qitë një në qëta. Ku? A, këtu. Po a? Që, tash? Po. Që? Veç pak. Që qëton veç edhe një ama. Po. Që? Që ke jam një? Që? Tash? Po, gjë. Faleminderit shumë. S'ka përse. Hajt më stanin ty. Pi që s'kejt? Ke Di qysh pak. U Pak, myta tu prej. Kur gjo? Ja, ja. Është mirë, më thonë shumë. Ejo, ejo. Ui, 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 për tër, për mër, tër, tër, mër. Cile, cile, tushi babi, cile? Cile mos më ba këtë pel. Halil, Ai, non. merri do turshia. Non. He, Mja lyp të zmirinja si. qka? Pas telefoni me lëshu muzikë. Qysh janë dalë krejt këshia të bo kështu në përditore zoj kështu. Era mesh, e Era nina ta e ndjejnë. A, non? He bre. Mi thonë të zmirinja. Jo se i kum prish raportet. Pas telefoni me lëshu muzikë, Bob. Jo se Ja. s'më qën. Mu mi qua ajo 10 euro mu për tend. 10 euro për tend mu mi qu, mu më del Po, ballë. lo që plikëm, bre. Të për të vynë. Pjerë. Valloj jeni tu halit, bilohi jeni tu halit. Vallaj tushi zoj. Pjo kallëzoj, unë e lo krejt. Pa mu Halil nuk ishim mujt as një mesh me morr. Zoj, apo të Po, të ja. këllë të nikëll. Jo Halil se e kum lon, e kum vendos pijet të gazuara mos mi përdor. Ani nera të rritë. Se thanë që për groshta zona është keq. Po, ja, lloj keq për groshta zona o keq. Oni vllati që ti më po? Qa je të dorë bre birë? Ka dalë për burr. Të është gabuve të posh edhe një herë të hongër. Prit një bre pak, prit një bre pak, Pa le de, të bon, pa këtë de, mirë. Po, preti le të bohen tana senet mirë. Çka shkon mu gut? Çka ke ajo piko Po bëna? de, Jo. edhe pe ho. Po vëzove. Ja po fëmija ki. Po ka si mama se më hor për një. Jam të e qpu mi dal. Kthi, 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 kthi. kthi dhe kthi. Kthi, kthi, që? O, o, sa kote. Non, ti jo, kjo punë jote. Si jam të hongër, jo. Me qëta druna bëll, bëll shumë për gutni. Qështu. Halil, masi pjekët suxhuki, e qatë suxhukin këtu, qëto janë dy pjata, e qatë qëtë suxhukin, edhe e qatë edhe sallomen, tani e qatë e pjek, e pjek, e pjek, Mishin. që bapin. Po. E, që kjo s'na vyn. Ja, Unë e Halil ko marrë pije kështu pa gaz. Ma mirë zoj. Jo ato e pas kitë pas mundësi me zgjedh. Po de? Psa kena pos me pagua ju. Bo, cigare s'murëm për i. Valla pa për cigare keq. Që i kom vjedh tushit kivlet vogla. Në le për me a? Bravo, bre pasha zotit që që po ju tham. Ju jeni asi profesionista që menja nuk jau merr. He, Halil, apo bëhet? Ju. Dy vu. Po po, të u bon që. Tu u bësh, Halil, tu u bësh. Pa çfarë Më tash bëne? deri sa të nxehet apo. Një orë e gjysë deri të pjeket do Ai së e non. Se Jo, se jo, dhe le shumë të asi le të bëhet prit. Se unë e moj edhe qështë përpjet me qu. Po. Po tu më nxehet edhe pak. ka gajle. Për një, nuk ka gajle. Nuk u vrejt kurrë. A do djath? Po edhe pak djath që të ma qëtë. A di qysh? Tu bo tu e hongër. Lej qashtu, lej qashtu, lej qashtu, lej qashtu. Tu bo tu e hongër, tu bo. Lej qashtu, lej qashtu, lej qashtu, lej qashtu. Qashtu. Mirë, bollo. Mjafton, mjafton. Bilushka non? Jo be çfarë po? bilushke? Po, po. Që ke marrë piruna? Po të plastikës i ku marrë halet se... Me kia. Po, valla. Shky u presh pe gjuj. Keni ketchup, keni majonez që doni. Jo, edhe nuk pa maj. Kjo shkon sipas dëshirës. Zoj, apo më kallzon atëherë zërë Allah hile me hi me vjedh. Jo, halit se është një zanat që e di Po dhe ky zanat i më që më. E ka për babës e më. Mm? Ata qeli une. He, hale. Valloj, Halili ke prej ketë suxhukat. Më që në e rrima. Jo për mira. Jeve që s'po di, kam dur të lidhta, unë në këtë farë. Mere Halil edhe një kësi, edhe me dy punon ma let, ma mirë. A vet. Ku, ku për mu me kanë E dhe një farë punë e kja, për den. Me kanë po du me bo kamping. Na, me neve, no. Me neve. E qysh deshte me thonë mi prej suxhukin ti? Tulla, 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 tulla. Tulla, tulla, tulla. Që të qëto pa e di, di. O, mu që të qëto të pjekën me të. S'ko si suxhuki, Halil. Ja, suxhuki të knaq. Po të kallzoj hopta, suxhuki është, dhe me thonë nona e mishit. Baba, suxhuk. Me të është e qëto me ta prej? Po e për gjysë një, për gjysë një, o, për gjysë një. Të ashtu. Ju kërkej ndjesë. O, Halil, më se the pirunin. Që ashtu, të ashtu kjo, del këtu. Kërk, prej ato, që ashtu. Halil, prej tri copa. Një ty, një unë, një tushe. Bëna si shkupa. Jo, jo, me shkupa, jo, me, me vilushk, merre, hec, se më shurdha. Po, se ka prej mira, pet, o, o, këpote. Që i bërë me këput? Kthe, kthe. Kthe, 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 kthe. Që e bëllë miro. Po miro qenë, ani qëre. Po ky po do me morë qëtash me hongër. A po do me hongër, a? Jo, po më pjekë mirë. Po po prej ka frika, oj, no. O, nuk dente, o, nuk dente, o. Ik. Do e kështu. Lenja specialistit. Ah, o, halo si më që me morë në dorën e. Gjë. Mos e pe grith ato. Kan. Ga. Nuk është tu hongër, është tu e provu. Po, po, e provu. He, Halil, mirë? Tu pjekë. No, no. Doja edhe na ta provojna ka pak. A po pjekët, a s'po pjekët, a. O, thikën prap. O, thikën prap. Jo se unë e marr vetë, s'ki nevojë, që unë e marr qëto. Merre tushi bobit. Po kape me dorë, që po më ngridhovesh me më pirun. Me të ronë tuk, s'tjap mo. Mm. Zoj, apo që është ti mi pregadit? Nuk po më pëlqen Halil që sheke bo. Halo, halo, ka dalë. Unë e qëta shuna. Haj. Qu, Zoj? Len nga babës këtë. A e ujë, për babës. Zoj. Urime. Hej, paç. Hec, ulu. Ulu, me se më shurdha. Po, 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 po. Merre pjotën tone. Vazhdo, Zoj. Hajde që bapa, që bapa, që bapa. Ku bre? Hajde venon mo? O, pju del viqi be prit një pak. Ku në bre pi del viqi? Ti e pleja? Ja. Zuj, që dy, që dy sahat jam tu prit me hongër i cupë suxhuk. Ani se që janë bo goti. Edhe boll mirë kesh unë e qanena, po nuk e di që ka më kru dola që kne, se që ne bile Po se ketu e knoq kejt, kejt ketu e knoq. Shë bobit? Ama... Se më kanë dalë pijamet. Së gole. Qeshtë. Kampingi s'po më pëlqeka, se po dashka me prit, tërpia po t'hika. Katër herë jam mundu dej mu bo vëreni me orë me hongër pak suxhuk. T'ja mushi djallit një herë, prit. Beri janë onë. Opa, më rënë tokë. A që e hanë edhe për tokë kë? Po që ta që ma, prit. Qeshtë, që ku ki ketchup majonez, që të djath, merre Halil. Apo të djath? Çele. Mere Halil. Po. Halil, mu veç ma jep një pjatë, bëma qatë pjatë. Me djathë. Qashtu, veç pak, qashtu. Ah, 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 po djeg, po djeg, ko, ko me djeg që kjo, po të kallzoj drejt, ko me djeg që kjo. Prit, ta me në pak, qashtu që. Valla, ju po mënuani pak si ma katunar, ma qytetarski, po unë ma mirë katunarski pi, pi me gesht, që qëklak, qëklak. Mm. Veç të bëft mirë, Halil, mu po më pëlqen. Nëse Prizrenit, me qikat Prizrenit. E që po një plak, që banë rap në kohët, ku jam konë në i ri. Kloshta. A, po. Po, a. E qa thot aj? Me suxhuk Prizrenit, me qika Libotinit, s'ka kërkun, rëdëdëm, dëm, dëm. Për një me. Po, valla. Halil, a ja nisëm be edhe na bojna rap. Po, jau. Je, je. Suxhuki shumë i smut. Më ka vanu edhe jam shumë ond. Po këno po Po dal. di, a din ti? Po. Ha. Je, je. Sot është kohë e mirë. Mm. Ditë vere. Një qershori dita fmive. Hu. Mm, Kena- Des ta boni ty. Kena dal, po bane beatboxin. Kena dal me bo camping. Mm. Më fal, a ke bo najherë camping? Jo. Oh, shumë që di. Në këtë kohë, mas të bëzë njeri, camping. Mm. Je, je, i kolla këshit. Pu, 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 pu. Dekën hasmi, dekën. Ah, haso gjok, haso gjok po doll. Alel, do ma pak buk. Pak, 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 doje. Ah. Pak. Unë që shto hoka pak, që më ju duk këtyne që po hoka pak. Ha, haso, ja. A po dhe ketchup? Je ma va ketchupi. Kështu e be? Ka më rasto gjok. Mm. Llogarit që ke kamping në hangër 2 orë. Plus so kena shkua ne 4 orë, 5 orë, 6 orë. A ke që kjo punë ish bo mrena në shtëpi për 6 minuta e 40 sekonda. Jo, si shbo Halil për 6 minuta, se apet kishe pos me shku me vjedh. Ti vish desa ke shku një orë gati. Këtë një auto desët në topë. S'ko gojle. Nuk e mirë. Na, xhuxhuk, mm Mhm. Apo do xhuxhuk? Tani po lëshon në nyrë. A ma jep sukin. O, zoj. Faleminderit. Zoj, E, llogarit një qështu e keni një herë në javë gjithë. po është zoti. Veç a jeni që vjedh një suxhuk. A ma besën. Besën. Po, E kem një këshi, tha kam me të pru djath. Bio. po bio tha. Gjath Po, bio këshmet. tha kam e të prum. E i sholla s'ran. Ja Të se po besoj. rajti, be po të baj. Ja se besoj Be po Halil. të baj e njeki me zastov. Ja nuk e besoj Halil, a dim pse se nuk e kanë kështu. Unë e njofta djalin. Mm. Po, e njofta nuk e kanë kështu me, me, me familje, me rrejt. Si na për shembull që Ti ka nuk ja rrejna. lipa, ve tha kam me të pru djath bio. Na rrejna shumë Halil. Po, na, Na edhe rrejna edhe vjedhëm. Na të këpusëm të rajt. Isholla nuk i bjen punë me posat i djalit me neve se ma za ma keq. Zoj, He Halil, a Por- kish biznes? a do me shku të tuta, s'do me shku edhe qa? Po Po Halil, është elementi mi, mi sill. Halil po, a më që mu më zave jo. Ha, Po, kur e ki plan me shku? çdo ditë. Çdo ditë e kam plan me shku. Ja je budalla, Pse? qysh bësh çdo ditë, pa shkohet çdo ditë. Po- Po i bësh bajat edhe aty në tani edhe tybe nuk janë të të respektu. Unë jo bëj plan çdo ditë me shku, ama një herë për me shku. E po kupton që po tham? O, pidi, pidi. A, As që jam të të ngu që e të thonë bile. Ja më çfarë si s'du. a dy sa e shishme. A me vrej që këto. Haje, haje ti, haje. Që? Unë ta prej pak ty. Ej, He, po ju kallzoj diçka. he. Më ka thirrë mësuesi. Po? Tha, pe që e ke marrë kerën as nevojë kur s'ma ke pru. S'kina more thuj. Po na e kena ble kerën me bue. Po, A ja kena çuar herë në i bu. jo. Veç Çka u bë budalla, pse për na jep? Veç kur të vjen e të na e merr kerën. Jo bese se merr. E, hajde, hajde, të të se babit. Tash edhe me desht, ai nuk e merr mo. Inshallah. Jebe, hajde, më Që së atë tendën 10 euro, që ato Mhm. me patent, që po kushtik edhe 10 euro, që ato do të me shku mi ble. Kur? Mi ble, mi ble sorane, se na me ble kur diçka të orën s'mujna, po bile mi vjedh. Oj ti shtrig! Po. Se s'ma shtishe në men? A kush pas ato, a? Po! A pse se vjeshit? Po nuk më ra në men, mu unë e prit që ato isha kur të më jep motra porët. Valla jam ka njëherë Halil budallit. Ama ka njëherë, si jam Ke gjithë. mujt mi vjedh, bre? Po dhe, po kë budalla nuk më ka kallzu. Oh, Shtrig ka keqe. Kë kudër plokë. Nonës vet nuk i kallzon. Ti kur si kallzon nonës tone për kanë? Brus. Po. Kur nuk do ty nona jote nuk do as këshia. A dhe këto? O, Mhm. do me thonë? Gjithçka të është. Oh. Gjithmonë do të më nisë nga familja jote. Apo be Halil, Jo. a jam të fol mirë? Jalla sen si do të në heq. Zë, Mm. kam pingu me sot pishanë e përshëndej. Mm -mm. Ja, loj Mm pa. -mm, mm Ja, loj pa. -mm. Jo Halil. Ja, Jo be. ba, Jo, kthi, kthi, be. kthi, kthi, kthi. E, kthi, kthi, li, li, se po tutet, shkoj. E be Halil edhe ti me kanë musin po fol. Shumë po punojnë që ata djemë të Ismetit. No është mëre bile shyqyr dikush. Po, e, Dikush bile le ta qet katunin drit. Me punu ata është mirë Halil edhe për nive. kështu i këta të zeqës. Qyra e që është remi disa ore atje. Bëll mirë ja ka bo Halil. Tu bo se fa. I ko sana dhe. I Kush e ko ka senët, i ko renët. Pse ju? Mi pas renët a i ban kamping si kur na. E vërtet, Na i kena renët bojna kamping. e vërtet valloj tësh. Hë, hë. I si hë? E ka baba mirë. Veç mërë të po zoj. Në A, s'po të marrë vesh kërkush apo thët? po thamë vet. Po, e, ane, ashtu po. Qa ka thët, bë? Nxet, ha. Halil, nxet, po thamë nxet. Nxet, nxet, qështu nxet. Halil, mas këtu e ta shkojna në deti, Po, ajo qova ndeti. e lujna një luj. E. Hajde, prit, prit. Hajde. Bani dur qëto. Leje bukën atë, Halil. Qëto, hajde. Qëto. Qka ka në deti, të le faskeleti, zhabat me trenirka, peshet me framirka, krokodila me mantila doleti. O, Halil, halo, s'ka dol. Me O. flamurin kuqezi. Sa vo, Halil, pidën ti? Ti? Mm, Ti? E? Me flamurin kuqezi. Sa vo, je, pi, dën ti. E, Një, jo, tri. Një, dy, tri. Dola, tash ju dy keni me lu. Hajde me të në dy. Le, kështë se prish lërë një ta një gojë. Po, hajde. Ka dhe të gja? Dithi. 76. Hajde, Halil, numra. Po për të me numurën dhe 76, Po. a? Ma unë se gjukë një të e po Jo, jo, qe, qe, se preku. Unë hesh nuk kam më bot. Po Halil, po rre qëto. Ama bot me hi, e? Tu. Po s'ta bon të më kugjo me hile. Se është për dhe në të që kënë vjë së gjukë. Qka? Po e ti që hongre? Unë e kum hongër! Ju e keni vjell! Ta që kalzoj policive. Na kena vjell me urdhër të babës. Leje, qëtu edhe qu, hec mrena. Ku më shku? Hec mërë se unë se prishi familjen për së gjok e për kugjo. Hec mrena. Kjo më kom, s'muj. Halil, Allah! quni m... Policia! E raportoj për një vjedhje të sugjukit në një market diku në rrethin. Mo, Halil me si kalzë. Po. Po. Policia! A po më dëgjoni? Hajde, polic, hajde. Po kam vjedhë sugjuk shumë. Policia! A po nini policia? E, kur ti je i meqëm. Iu, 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 iu. Psifni, psifni. Kthi, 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 kthi. Budalla. Me ne këtë ja lëtë këta suxhukën e. Unë jam nona e mishit. Që ble, tash ma shliqun edhe venin. Dajmë që të edhe në ushtri, kur jam konë, i rrajsh edhe isha mull nëse ko. Ko levizje të armikut, ata tonë shkëshin në ketë pasulin me mish, nëse atëherë me mish, pa mish. Këtë pasulin e angsha. Kur visha, thësha, forcat kundërshtarët edhe në angrën pasulin mu mlanë, pështu. O Halil, po thirrim policia aty. Ha? Ty po thirrim policia, Mua? sa Halilja është Po këtu. thu për me janë Guto policia? të që dhe ty janë të thirrë, Guto. Po mua? Po, Se mua? po se di. E, valloj. Një zoje ka bonona, dy të një nuk mëni me po. Të Alili po mënohet me bo budoll. Budolla, fert. Unë e ke që to i vjedha, aj... O, më ti unë e di këtë farë pune. Ta qes. Qështu? Hajde tash zuj, nësja ti ha buk vetë. Eee, s'ko. Me në ishin që zuja budallic. Jo mere se zonë zuja budallic valloj. A që e lu në rolin?